Drejtuesi i SPAK Dumani deklaron se nuk është pengja askujt. Berisha sfidoi drejtësinë, hetimi për incineratorin e Tiranës është në kulmin e tij. Kryetare e bashkisë Roskovecit, Malinda Bufi, merret në pyetje për 90 minuta nga SPAK, dëshmon për kallëzimin e opozitës për presion ndaj zgjedhësve. Arrestohet në Itali Ilia Ndoka, pjesëtar i grupit kriminal të Arben Ndokës në Lezhë, akuzohet për pastrim parash, pritet ekstradimi i tij në Shqipëri. Sekretari britanik i shtetit David Cameron viziton Tiranën dhe takohet kokë më kokë me kryeministrin Rama, dy vendet bashkëpunim kundër emigracionit të paligjshëm. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme Altin Dumani raportoi sot në Komisionin e Ligjeve. Ai deklaroi para deputetëve se nuk është pengja askujt dhe se politika nuk ka asnjë shans ta ndikojë në punën e tij. Zoti Dumani tha se Berisha sfidoi drejtësinë, ndërsa hetimet për incineratorin e Tiranës janë në kulmin e tyre. Ndërkohë, sipas Dumanit, krimi organizuar shqiptar është lidhur dhe me mafian italiane. Prerazi, kryeprokurori i SPAK Altin Dumani ju përgjigj me jo aludimeve të deputetit Flamur Noka se është indikuar nga politika. Sipas ligjvënësit, prokuroria speciale ka shkelur kushtetutën në rastin Berisha. Nuk i kam parë të duart e lidhura në 2008 dhe nuk i kam duart të lidhura as në vitin 2023 dhe as në vitin 2024 dhe deri sa të ushtroj detyrën time si prokuror. Nuk ka shans të jem politikë dhe nuk ka shans të ndikoj kush mua në punën time. Gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve, Dumani tha se është e rëndësishme që të rishikohet ligji për lejimin e kontrollit të banesave të deputetëve. Lidhur me operacionin revanshi ku u firmosën 50 fletareste, Noka u shprehi bindur se ai është dekonspiruar. Dumani nuk e la jashtë zhgënjimin me disa zyrtar policor të shtetit që janë vënë pas hekurave ose shpallur në kërkim. Si mundet që të shkosh kaq larg e të aludosh që prokurorët kanë dekonspiruar çështjen? Po është mundi i punës, kemi punuar ditë natë, orare pa orare, 8 me 8. Sa i takon fragmentarizimit të dosjes e inceneratorve, Dumani përgjigjet. Tani, hetimi i inceneratorve pse janë copëzuar e tjerë, sepse edhe kallëzimet kanë arta atila dhe janë trajtuar si procedime më vete nga prokurorët e çështjes që i kanë patur që në vitin 2020. Gjatë vitit 2023, SPAK ngriu 41 milion euro pasurit ardhura nga krimi organizuar dhe korrupsioni. Me perfeksionimin e punës e organizatave kriminale, ata kanë gjetur edhe mekanizmat për pastrimin e parave, sidomos përmes bankave. Kryetarja e bashkisë Roskovecit, Malinda Bufi, është paraqitur sot paradite në prokurorinë e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Zonja Bufi ka qëndruar rreth 90 minuta në SPAK dhe mësohet se është pyetur në lidhje me kallëzimin e opozitës për presione mbi zgjedhësit. Në majën e vitit të kaluar, gjatë fushatës elektorale, demokratët e drejtuar nga Sali Berisha paditën në SPAK kryetaren e bashkisë Roskovecit, Bufin, për dy vepra penale, shpërdorim të detyrës dhe kanosje ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje. Sipas opozitës, kryebashkiaka e Roskovecit gjatë fushatës zgjedhore ka kërcënuar dhe ka ushtruar presion mbi punonjësit e administratës publike për t'i penguar të votojnë lirisht. Ilia Ndoka, pjesë e grupit Arben Ndokës në Lezhë, është vënë në pranga në Itali. Emri i tij doli në hetimet e bëra nga SPAK-u në operacionin revanshi që goditi 7 prej organizatave kriminale më të fuqishme në vend. Është arrestuar në Itali Ilia Ndoka, një nga antarët e bandës kriminale të Arben Ndokës, i afërmi ish deputetit socialist, pritet që të ekstradohet në Shqipëri dhe të përballet me akuzat. Ai u shpall në kërkim në kuadër të operacionit revanshi, ku u goditën 7 grupe të fuqishme kriminale. Ndoka akuzohet për pastrim parash dhe për grup të strukturuar kriminal. Në datën 17 maj, prokuroria posaçme lëshoi 50 urdhra arresti për grupe kriminale, duke hedhur dritë në shumë vrasje, atentate dhe krime të tjera të rënda gjatë viteve të fundit. Në hetimet e SPAK dolën në pa dhe armiqësitë e kokave të grupeve me njëri tjetrin dhe planet për eliminimin e tyre, duke ofruar shumë amaramëndse.
Në mesin e të shpallurve në kërkim janë dhe drejtues të policisë, të akuzuar si të përfshirë në veprimtari kriminale dhe në bazë të pregjimeve ka rezultuar se këta të fundit i shërbenin personave të rrezikshëm. Zyrtarisht, Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar njoftoi se shkriu 4 procedime penale në një të vetëm, duke zbuluar mënyrën se si grupet kriminale bashkëpunuan për të eliminuar njëri tjetrin. Nga operacioni SPAK njoftoi zyrtarisht se ngriu pasuritë e 7 grupeve kriminale në vlerën 4.5 milion euro. Sipas hetuesve, ata e ushtronin aktivitetin kriminal në Tiranë, Durrës, Vlorë, Lezhë, Fushkruj dhe Rrëshenë. Gjithashtu në bazë të hetimeve u zbulua dhe bashkëpunimi i Ervis Martinajt me ish-deputetin Arben Doka për planin e eliminimit të Durim Bamit. Ky i fundit ishte vendosur në Shënjesër dhe nga grupi Avdylajve, por që nuk arritën dot që ta ekzekutonin. Hetimi zbuloi gjithashtu se si u arrit të krijojë një organizatë kriminale ku përfshin dhe personazhe të tjerë të botës së krimit, me Viktor Imerin, Emiliano Shullazin e të tjerë, për të vrarë Durim Bamin. Nga në tjetër ky i fundit për të hakmar, bën alans me vëllezri Duka dhe Fatmir Hysenin me qëllim të vetëm për të ekzekutuar antaret të organizatës kundështare me në krye bosin e Bigjozit Ervis Martinaj. Sekretari Britanik i Shtetit David Cameron vizitoi sot Shqipërinë, ku është takuar në Tiranë me kryeministrin Edi Rama. Pas bisedës së tyre kokë më kokë, ata shprehen vullnetin për një luftë të përbashkët kundër emigracionit të paligjshëm. Qëllimi i paralajmëruar i vizitës pakorshe në Tiranë i sekretarit britanik të jashtëm ishte një goditje e re ndaj emigrimit të paligjshëm në bashkëpunim me Shqipërinë. Pas takimit kokë më kokë, David Cameron dhe Edi Rama nuk artikuluan asnjë kërkesë qeverisë së Londrës ndaj saj Tiranës. Pra e shkosa përballja me emigrantët e paligjshëm është më shumë problemi i Anglisë se i Shqipërisë. Ka qenë një partneritet vërtet shumë i arritur dhe shpresoj të jetë shembull edhe për të tjerët, sepse në të gjithë Evropën problemi i emigracionit të parregullt është një problem që hasën të gjithë, dhe siç u kam thënë edhe ministrave të tjerë të jashtëm, është një problem të cilin duhet ta përballoni ju. Përndryshe në rastin e Shqipërisë dhe të Mbretërisë së Bashkuar, ju keni treguar se jeni krijues. Kemi folur padyshim edhe për programin e përbashkët të luftës kundër trafikut të paligjshëm të qenieve njerëzore dhe operacioni ynë i përbashkët do të vazhdojë. Dhe gatishmëria në dekurajimin e flukseve të këtij trafiku do të jetë maksimale edhe në vazhdim. Në Shqipëri, Lordi David Cameron erdhi me dëshirën e qeverisë së Londrës për të financuar 4 miliard pound në ndërtimin e dy ekurudhave, atë që lidh portin e Durrësit me Prishtinën dhe Rrogozhinën me Bregdetin e Vlorës. Kemi folur për përfshirjen e Mbretërisë Bashkuar në një projekt strategjik me një rëndësi të veçantë për Shqipërinë, për Kosovën, por edhe për rajonin, që është hekurudha Durrës-Prishtinë, e cila është një element kyç i projektit të rritjes së kapaciteteve të lëvizjes. It is very positive on the economy. Ne kemi projekte shumë emocionuese, si për shembull hekurudha nga Prishtina në Durrës, që do të jetë shumë e rëndësishme, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Kosovën dhe për gjithë rajonin. Nga Tirana, shefi i diplomacisë britanike u largua me vlerësimin për qeverisjen e Edi Ramës dhe përpjekjet e tij në procesin e paqëshimit mes Kosovës dhe Serbisë, por pa takuar presidentin Bajram Begaj, edhe pse ishte e parashikuar në agjend. Një i mitur 15 vjeçar është rrëmbyer pas ditën e djeshme në qytetin e Durrësit, por fatmirësisht policia ndërhyri me shpejtësi për ta liruar atë. Mësohet se 4 të rinj kanë marrë me forcë 15 vjeçarin duke e goditur fillimisht me sende të forta dhe më pas e kanë futur në automjetin e tyre. Pas denoncimit të ngjarjes, policia lokalizoi automjetin e të rinjve dhe pastaj ka ndërhyrë për të liruar të miturin. Në pranga kanë rënë dy prej të rinjve, 21 dhe 16 vjeç, ndërsa janë proceduar në gjendje të lirë një tjetër 25 vjeçar dhe një adoleshent. Dyshohet se ngjarja ndodhi pas një konflikti banal mes të rinjve dhe të miturit 15 vjeçar.
Pas më shumë se 30 vitesh në Arati, bardhë Lula, i njohur edhe si Bardyl Luli, është ekstraduar nga Italia në Shqipëri. Në vitin e largët 1993, ai vrau 3 persona në Torovicë të Lezhës. Gjykata në vitin 1996 e kishte dënuar atë me 25 vite burg për ekzekutimin e 3 të afërmve. Ndërkohë më herët policia njoftoi se edhe 2 shqiptar të tjerë në kërkim ndërkombëtar për plagose dhe drog janë vënë në pranga, njëri në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe tjetri në Belgjik. Në Dubai u kap 40 vjeçari Haidar Bako i dënuar me 4 vite burg për plagosi të ndodhur në vitin 2017. Bako në atë kohë plagosi me armë 3 persona. Ndërsa në Belgjik, u arestua 39-vjeçari Armando Gropa i skeduar për drog. Për të dy këta persona kanë nisur dhe procedurat për ekstradimin. Policia ka vënë në pranga sot administratorin e minjerës së kromit në Martanesh të Bulqizës, ku një ditë më parë humbi jetën minatori 29-vjeçar Armand Peshku dhe u plagosë 40-vjeçari Haidar Bala. Drejtuesi i firmës Gentian Peshku akuzohet për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë. Nga hetimet rezultoi se për shkak të mungesës së masave mbrojtëse, brenda në galeri u shemb një masiv gurësh që i mor jetën minatorit dhe plagosi shokun e tij. Ndërkohë dhe në Vlorë është arrestuar drejtuesi teknik i një guroreje pasi për shkak të shkeljes së rregullave në punë dje humbi jetën punëtori Jurgen Veshi. Një pagetë turistike për Juglindjen do të informoj vizitorët vendas dhe të huaj për destinacionet kryesore në qarkun e Korçës, ajo synon që të shtojë interesin e turistëve për të kaluar sa më shumë kohë në Shqipëri. Bashkitë e qarkut të Korçës për këtë sezon veror kanë ndërtuar një paketë përbashkët turistike. Qëllimi i saj është rirja në kohë e ditëve të qëndrimit të turistëve vendas dhe të huaj që do të zgjedhin për të vizituar Juglindjen. Bashkia e Pogradecit do të ketë një zyrë të posaçme në pikën kufitare të qafthanës. Unë po e filloj me qeshporta jurse nga Tirana për në rajonin e Korçës, është në qafthanë, aty do bëj një pikë informimi për të informuar gjithë qytetarët. Me kryetarin e bashkisë ne do mundohemi që jo vetëm këto 6 bashki, po edhe Ohri dhe Struga sigurisht të përfshihen në ky rajon i jon, me qëllim që ne të bëjmë maksimumin që turistët që vinë në këtë rajon, pse të rinë një ditë, dy, po le të rinë 4-5 ditë, pra të shtojnë ditë të qëndrimit të tyre. Paketa përfshin informacion për vendet më të bukura të Korçës, Kolonjës, Pogradecit, Pustecit, Devollit dhe Maliqit. Ndërkohë, prefekti i qarkut Korçë pati një takim me drejtues të institucioneve lokale, përfshi edhe ato të drejtorisë vendore të policisë dhe operator turistik për të diskutuar masat që janë marrë në prag të sezonit. Qarku i Korçës ka më shumë se 7000 vende akomodimi, përfshi këtu edhe fshatra turistik të Voskopojës, Dardhës, Boboshticës, Linit dhe Tushemishtit. 10 turistë britanik të ardhur me një krocer të vogël në port të vizituan sot qytetin e Durrësit, drejtuesit e kapitenerisë bënë të ditur se dhe shumë anije të tjera të këtij lloji kanë planifikuar mbërritjen gjatë muajve të verës. Në portin e Durrësit ka nisur sezoni i krocerave. Mëngjesin e sotëm kanë bërritur krocera Monet Kingstown, e cila ka sjell 48 turistë huaj, pjesa më e madhe të cilve janë britanik. Në planin e tyre janë vizitat në Durrës, Kruj dhe Tiranë. Kapiteni portit të Durrësit, Aulan Tallkja, tha se gjatë sezonit do të vinë më shumë anije të tilla. Presim në ditët e vijim deri në fund sezonit 10 krocera të tjera, të cilat janë me numër më të madh pasagjerës. Dhe duam të themi që këto krocera që vinë në vitin 2024 janë prenotuar që në vitin 2021, që ishte një vit pandemik. Këto vitet e fundit portit Durrësit po prek nga krocera të cilat nuk kanë numër të madh pasagjerësh, pra turizëm masë, por kanë turizëm cilësor. Pra vinë krocera që ekuipazhin e kanë të 500-600 veta dhe numrin e pasagjerëve kanë të 300. Pra rrisim niveli i luksit, po të themi, në bord është sa vjen duke u rritur, pra po shkojmë drejt turizmit elitar. Përveç krocerave në portin e Durrësit, planifikojnë vizita edhe jahtet luksos, të cilët janë një burim i konsiderueshëm të ardhurash, fal shërbimeve që kërkojnë në port. Me ligjin e ri që doli
vitin që kaloi vetëm për sezonin turistik 2023, ja të cilët zgjodhën portin e Durrësit për të vizituar dhe gjatë së kohës për të furnizuar apo për të bërë shërbime të tjera, ishte një numër shumë të madh, vetëm të ardhurat nga taksa e karburantit, cilë u vendos nga qeveria për vitin 2023, ishte mbi 10 milion dollar. Autoriteti portual në bashkëpunim me kapitenerinë e portit kanë përshtatur kalatat 4 dhe 5 në mënyrë që aty të ankorohen kroqerat. Kryebashkiaku Veliaj e cilësoi Tiranën një histori suksesi për sa i përket transformimit që ka pësuar gjatë viteve të fundit. Duke folur për forumin për ndryshimet klimatike, Veliaj e theksoi nevojën e shtimit të hapësirave të gjelbëra përmes së mbjelljes së pembe. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj mori pjesë në forumin për ndryshimet klimatike, i cili bëri bashk përfaqësues nga rrjeti i qyteteve B40. Në qendër të diskutimeve ishin aksionet e ndërmarra nga qytetet, ndërsa u hodhën propozime që mund të përfshin të gjithë rrjetin. Kur transformimet ndodhin shumë shpejt, ka disa njerëz që i duart rrokasin, dhe thonë shumë mirë të mbajmë ritmin, ka disa njerëz që kur si themin e izë makina, ka një lloj nauza nga zhvillimet shumë shpejta dhe thonë i duam gjërat siç kanë qenë. Kështu që detyra atyre që merren me politikë dhe që zgjidhen me votë është të marrin vendime. Edhe pavarësisht se disa nga vendimet ka nevojë të deliberohen, por disa nga vendimet kanë gjithashtu një sens urgjence. Kryebashkiaku Veliaj u shpreh se po punohet edhe për projektin që pritet të finalizojë ndërtimin e disa shtigjeve të gjelbra që do të lidh dy parqet qendrore me njëri tjetrin. Do të bëjmë edhe disa shtigje të gjelbërta që i lidhin dy parqet qendrore të qytetit me njëra tjetrën. Pyetja është kush e ka detyrën të bëjë këto punë? Patjetër përgjigjja kryesore është qyteti, bashkia. Bashkia do paguaj për lumin e Tiranës që të sigurohet që nuk përmbyt më. Po, patjetër, për këto punë të mëdhaja fizike do jetë bashkia përgjegjëse. Veliaj u ndal edhe te transformimi ekonomik i Tiranës në dekadën e fundit. Ai u shpreh se para 8 vitesh kryeqyteti shqiptar kishte 25% të produktit tekstil dhe 25% këpucë, ndërsa sot kjo përqindje ndahet në turizëm dhe punë digjitale. Kompania e sigurimeve Sigal Unica Group Austria tashmë do të presë klientët edhe tek Piramida. Themeluesi i kësaj kompanie Avni Ponari ka theksuar se zyrat e reja do të shërbejë një herësh edhe si një auditor leksionesh për edukimin financiar. Sigal Unica Group Austria për 25 vite tashmë është kryefjala e sigurimeve në Shqipëri dhe rajon, dhe një kompani sigurimi kaq e rëndësishme që ecën me hapat e zhvillimit të teknologjisë, nuk mund të mos ishte pjesë e ndërtesës më novatore në kryeqytet. Piramida e Tiranës, një prej objekteve më të vizituara në vend, ka tashmë pjesë të mozaikut të saj të mirë ideuar, edhe kompaninë më të madhe të sigurimeve, Sigal Unica Group Austria. Është vimësi e dhe traditë e Sigalit që tjetë gjithmonë pranë gjërave të reja, pranë inovacioneve, pranë zhvillimeve dhe teknologjive. Zhvendosja e një zyre këtu në qendër të teknologjisë, mund të atë quaj të Tiranës, afër Piramidës, është një risi për ne, sepse me këtë zyrë ne përmbushim një detyrim që kemi ndaj stafit tonë dhe ndaj klientëve tanë. Themeluesi dhe CEO i kompanisë, Avni Ponari, u shpreh se zyra e Sigal Unica pranë Piramidës së Tiranës nuk do të jetë thjesht një zyrë ku klientët aktual dhe të rinj do të marrin shërbime sipas standardeve evropiane, por edhe një qendër inovacioni, rekreativiteti dhe auditor leksionesh mbi sigurimet dhe edukimin financiar në përgjithësi. Duke ndërtuar këtë lloj institucioni ose këtë degë që është e rëndësishme për ne, ne mendojmë që përmbushim një detyrim ligjor, po dhe administrativ për Sigalin. Këtu do të bëhen trajnime të fushat të ndryshem, aq më tepër do bëhen trajnime për të rinjët të cilët duhen të njohin botën e sigurimeve, por nga ana tjetër ne kërkojmë që tashmë në kuadrët e digitalizimit dhe futjes e teknologjive të reja, ne të shërbejmë klientëve në pagesa e dëmeve në distancë.
e themeluar në shkurt 1999 dhe pjesë Unika Insurance Group prej vitit 2007, Sigal Unika operon suksesshëm në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut përmes 8 kompanive të saj, 3 sigurimi jo jete, 3 sigurimi jete, një kompani risigurimi dhe një fond pensioni, duke kryesuar tregun në këto shtete e duke qenë edhe mes top 50 kompanive më të mëdha në Europën juglindore.